shtuar atë impostimin e çështjes koincidencave të munguara. Fakti që ishe i ftuar në Washington, në Departament të Shtetit, dhe duke patur parasysh edhe qëndrimet tuaja ndaj Berishës edhe ndaj rithemelimit dhe mënyrës bashkimit nëpërmjet nështrimit, do thoja unë, dhe jo një bashkim nëpërmjet pozitave të barabarta, kemi thënë këtë në këtë emision shumë herë. Atëherë e bërë tabelë qitë që kjo mund të vazhdoj, kjo mund të vazhdoj, po se zakonisht Zoran Kokalari është pak sniper e kështu në këtë godet her pas here ato që dalin mbi të pritshmen, po them. Shikoj secili në jetën e vet në një moment të caktuar. Po se ta krijoj nga hiçi që ti duket pak absurde, sa ka një lloj integriteti në komunikim, nuk e di se një fare kush është asun. Po më thua përshëm të akoha Jack Margen dhe i thash mirë dita dhe e më thua vafan kurë. Kam një shpitar me vete, kisha njerëz, gjithkohon ishe rrëthuar me njerëz. Ate mos kanë gatruar me një tjetër ajo ty, dhe shë asa jos të njefë. Se që reagimi sa jo është publik në rrjetet sociale. Mund të ketë gatruar mua me një tjetër, sepse dhe mund të jemi pa njohur për te si që ashojo për mua, nuk është të thënë, nuk pretendoj që njerëzit me njohin, nuk e kam të delirë. Edhe unë realisht zonjën e kam gjuar e mërë nësaj gjatë finiti. Ose nuk të njef, ose zonjën që të prindjam pak i duhet si ty. Po në është nga që njërës të thinjur ka plot e kupton dhe njërës në gjajnë nga njëherës dhe mos në distancat larkëta, kur shef një shqiptar për malohësh dhe duhet si kur ke gjithur personin që ke mënduar se a jeshtë. Por në fakt, zdo të kem qenë unë. Zoti Gjek Markaj, me që jemi tek takimet që keni zhvilluar në Amerikë, do duhet të dija cili ishte qëndrimi i Departamentit Amerikan të Shtetit për situatën në vënd, sidomos situatën në Partinë Demokratike. Qëfar u tha për Zotin Berisha, për shumbull? Pati komente? Qëndrimi është aji që rrimbi parimet. Ambasadori e Shtetit Bashkuar në Tiranë, zonja Juri Kim është përfaqësuese e Joe Bidenit, presidentit Amerikës, është përfaqësues e Departamentit të Shtetit, e cila asnjëherë në asnjë rast nuk flet në mënyrë personale, por flet në mënyrë institucionale duke përfaqësuar Amerikën dhe Presidentin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Dhe tjetra që unë kuptova është që Departamenti i Shtetit ju rri në mënyrë rigoroze deklaratave publike që ka bërë her pas here qoftë ka Amerika, qoftë dërguarit e tyre në Shqipëri nga data 9 shtatore këtej. Për Zotin Berisha, qëfar u tha? U fol në pari. Që do të thotë? Që do të thotë që ne shohim për para, shohim nga arë dhe të këshkuar. Ne nuk i rishohim vendimet tonë. Me kuptoj. Zotin Zhej, si konsideroni këto qëndrimi? Mua më duhet... Shiro, ka një gjithë se ndryshe janë takimet e natyres politike apo protokollare, ndryshe janë realitetet faktike. Në realitetin faktik, Sari Berisha është një dominuës. Pra, a i nesër thret kuvëndin e rithemelimit, apo të Partisë Demokratike, tani më, ka kryuar një shumicë në militantë, në kuadrot e trashëguar në Partisë Demokratike, ka qarë dhe ka shkelur, ka shtypur opozitarizmin brënda Partisë Demokratike, duke i sfiduar në zjedhje, duke i sfiduar në përrethe, unë nuk ka patur shumë probleme në zgjedhjet e kryetarëve të degëve në për degët e Partisë Demokratike në shumë qytete, por ato janë kanë kaluar në sordinë dhe sigurisht që kanë fituar ata të cilët janë sjellë mirë me foltoren. Pra, në realitet ne kemi një parti demokratike, në qoftë do vazhdojë quhet shumë, kështu do quhet, e cila dominohet nga doktorët dhe të vetët. Nga ana tjetër, kemi një grup parlamentar që kryesohet nga LIBE, me disa deputet her me zë, her pa zë, do më thonë të cilët thonë që jemi dakord me këtë, dhe unë nuk e di, a do shkoj zotë e LIBE në kongres, në kuvënd, mora vesh që Berisha ka thirur Murizin me telefon, ka marrë njërës të qëdicën telefon, një Murizin nuk është qëdicën, njërës të lërguar, e ka thonë hajden e janë në kongres, pa dohonë, kërkon që të japi rithemelimit, si se ka emërtuar, blerë një rithemelimi real. Ndërkohë që kur të bëtë një kuvënd nesër, pra 24 orë, de facto kemi një parti demokratike që ka një seli atë që kishte, ka një statut të ri, ka një doket një kuretar të rikit dhe Sari Berisha, dhe doket sa deputet që thonë janë partijës demokratike, po nuk janë partijën demokratike. Pra, këtu vazhdo një teatr absurd politikë, nuk di, nuk e kuptoj se si do vazhdoj këtë gjë,
të si do rinë të deputetet në ajer, ndërkohë që partia është trungu i çdo grupi parlamentar. Pa trungu do zhvillohet më vete, grupi parlamentar ose një pjesë e grupit parlamentar do rinë më vete. Sigurisht që fiton trungu në këtë betejë, nuk fiton në dega. Pra, është vërtet mund të quhet e shkuara.